Organizuam veprimtaria adetare kulturore dhe vazhdojmë ta bëjmë atë. Duke punuar në një fush t'till, edhe kemi gabuar, duke mos dhënë maksimumin e atyre që kishim mundësi. Kemi pranuar çdo kritik ndaj veprimtarive tona dhe kemi lënë më njanë çdo gjë tjetër që nuk i bashkohet hapit ton. E nisa kështu këtë takim me një pjesëmarrje kaq cilësore, për t'ju thënë faleminderit ju antarëve të shoqatës Kanina, që jeni model i shoqatave të rrethit Vlorës. T'ju thënë faleminderit ju antarëve të shoqatës Labria, pa të cilët salla tona do të ishin bosh. Ju faleminderit ju drejtuesve të pushtetit vendor, si kryetari bashkisë, Dritan Leli, prefekti, kryetari qarkut, zëvendës ministria e turizmit, zonja Vilma, dhe në mënyrë të veçantë faleminderit deputetëve, kishin ftuar shumë, po vetëm Vullnet Sina mundi të arrinte. Ju falenderojmë zoti Ago Nezhë, kryetari shoqatës Laboria, që ndërpret pushimet dhe u bë pjesë e kësaj ceremonie. Dikush po më bën një shenjë. Ne në Labri e dim se kush respektohet më shumë. Por kemi pasur zakon që ai që rinte në këmbë i zinte nga fundi në njëherë urimet dhe kryemikun e linte për qoshe. Ndaj zoti Ismail Kadareja, ardhja juaj në këtë ceremoni tonë na motivon edhe mtej. Pa tjetër, ju sot keni ardhë për të nderuar mikun tuaj, doktor Shkënder Brataj, por ne e përkthejmë edhe si respekt për shoqatën Labria. Portreti i personazhit ton sot është disi i veçantë. Doktor Shkënderi është i fushës së mjekësisë, të cilën, për arsye ngarkese, ndaj veprimtarive tona rrinë ndonjëherë indiferent. Doktor Shkënderi jo. Jeton në kryeqytet sepse punën atje e ka. Por kjo se ka penguar që të kthehet çdo fundjavë në Kanin dhe në Vlorë. Ka të gjitha mundësit të bëj jetë moderne, por nuk harroj të vijë të ulet këmkryq me bashkëfratarët e tij në Kanin, të flasë, të qaj halle e të këndoj lapshe bashkë me ta. Të jetë protagonist, të jetë organizator dhe shpeshherë moderator i festave të fshatit i veshur me kostumin popullor. E pra, është djali që kemi këtu, që u përgatit në Evropë, duke thyer shumë tabu, por nuk harroj kurrën e kurrës ta banin kontakt dhe atë la. Dhe ju them të drejtën, që duke marrë në dorë si vinë e ti, më duket se është e mbushur plot me qytete e shtete në Evropë e deri në Amerikë. Po ti përmendja, vit për vit, kualifikime, shkollime, diploma, pjesëmarrjet në konferenca, në kongrese, botimet e bëra brenda jashtë shtetit, dhe deri te antarësimet e tija në shumë organizma shtetërore ndërkombëtare, bëhen shumë. Dhe për të qenë i sinqert me ju, po t'i lexoja të gjitha, do të hasja në vështirësi theksi, sepse të shumtit janë fjalë e qytetet huaj, dhe do bëshe që sharaksja i rasti asaj kërpëratave, prandaj do t'i kërkoja ndihmë për shpjegime specialiteti, të ma marë përsipër këtë përgjegjësi doktor Dritan Leli. Me gjitha të, shtyllat e arsimit të ti fillojnë në diplomimin e Universitetit Tiranë më 1992 në fakultetin e mjekësisë. Diplomohet në vitin 96 po për mjekësi në
Torino Titalis, diplomohet për master urgjensash, diplomohet në lloj tjetër shërbim shëndetësor specialiteti dhe deri te mjekësia estetike në vitin 2009-2011. Punësohet nga vitin 98 deri në 13 në Torino dhe nga 26 marsi 2015 kryen detyrën e drejtorit qendrës kombëtare të urgjencës mjekësore Tiranë. Këtu fillon ajo që ne e bëjmë të dalojmë nga mjekët e tjerë. Pandemia e COVID-19 e bëri më të njohur edhe për një arsye tjetër. Në tër bisedat e vlonjatve që u cenuan dhe ndonjëri e pagoi shtret këtë pandemi, doktor Shkënderi Brataj ishte në qendër të vëmendjes me biseda telefonike. Është ai djali nga Vlora. Në takime direkte me këshillime publike në shtyp, në televizor, gati sa u bë si mjeku i familjes së çdo shtëpie. Po, është ai djali nga Vlora, ky djali që ne sot e kemi këtu. Janë gjurmë që duke sikur nuk e regjistron njëri, por gjurmë të tilla që t'japin notën e opinionit publik dhe këtë notë me sa njohim ne për Skënder Brataj janë të një cilësie shumë të lartë. Kjo tregon se doktor Skënder Brataj një mirë profesion e mjekut, i qëndron besnik Hipokratit dhe me këto cilësi nderon veten, nderon fshatin, nderon Vlorën dhe tërkumbin. Nuk vije si kapitalet jetës personale këta tregus, por po të punosh me këtë merak si punon doktor Shkënderi, edhe i te i kalon. I te i kalon në çdo pozicion. Këtë ka treguar eksperienca e punës si mjek, si specialist, në urgjenca, si pjesë për bërse në asistenca dhe mirëgjenca misione humanitare, dhe është vërsuar nga disa dhe me disa certifikata mirënjohje. Botimet e tij në buletime dhe revista shkencore kalojnë numërin e më shumë se 20 të tillave. Pjesëmarrjen në seminare, konferenca, kongrese, po ti numërosh, janë më shumë se 20. Jam i bindur që nuk të fton njëri në seanca të tilla për sy të bukur, edhe pse Skënderit si shqiptar e plotëson dhe kërkesën e bukurisë. Por, aq më tepër, nuk të fton të referoshë, por nuk dite çfarë të thuash. Sepse ka studiuar parreshtu, ka mbrojtur doktoraturën dhe është trajnuar disa herë në vende ndryshme, ndodhin këto arritje që unë pak nga ato theksova. Janë këto arsyet që doktor Shkënder Brataj të jetë atari zgjedhur dhe drejtues në disa organizata dhe organe shëndetësore, shoqata dhe në disa tjera si këshilltar, duke aplikuar këto vitet në Shqipëri edhe profesionin e mësimdhënies si pedagog. Janë mjaft këto që thash, që u bindëm në të shoqatës Labëria dhe po ju argumentojmë ju pjesëmarrëve që sot ne nderojmë doktor Shkënder Brataj me certifikatën personalitet i shquar i Labërisë. Përfundoj duke ju uruar doktor Shkënderit suksese dhe duke ju falënderuar juve për vëmendjen me të cilët më dëgjuan. Pas muaj ka radhën për thonë fjalët e veta kryetari i shoqatës Kani. Të nderuar pjesëmarrës, sot është një ditë e shënuar jo vetëm për Skënderin, por dhe për neve, miqtë e vjetër, bashkëfshatartë, shokët e tij. Është dhe një ditë e shënuar edhe për shoqatën Labëria, që ka gjetur personin e dur për t'i dhënë këtë çmim. Është për mos thënë më i miri, një natë më të mirë të fshatit tonë. Ato cilësi që e bëjnë një njeri që të dalluhet mbi të tjerët, Skënderi ka shfaqur qysh shpejt. Që në mbarimin e shkollës gjimnazit, që në mbarimin e universitetit, dhe karakterin e tij më të fortë akoma e tregoi kur iki në emigrim dhe arriti të çante të bëjë një njeri vërtet i rëndësishëm, të bëjë një kompetent në profesionin e tij, të bëjë një specialist shumë i nderuar në urgjencë. Dhe ndërtoi një jetë shumë të mirë. Mund të rritë dhe andej. Vërtet do jetonte shumë mirë.
Po njërës të tilë që e kanë dhe gjak, si thonë, atë kontributin, atë dëshiren që ato që din t'i vënë në shërbim të popullit, nuk mund të rinin andej. Kështu dhe Skënderi erdhi dhe ato eksperienca që dinte, i ka aplikuar për së mirin në Shqipëri dhe kanë dhe rezultate. Ajo që nxori dhe më në pa karakterin e Skënderit, dashurin e ti të pamatur profesionin po dhe për të shërbjo njërzvet, ishte flama e koronavirusit. Kur mjekët nuk e dinin, kur popli jo nuk e dinin, të gjithë ne pristim në televizor të dilte e Skënderit, të thoshte një orientim, por po që do bëhet. Dhe këshu, natë pas nate, si që tha dhe Zodria, Skënderi u bë mjeku i familjes, brigati 2 vjetë. Pile arriti dhe atje sa usmur dhe usmurën dhe vetë. Por, këto, para detyrës që i kishë vëndë vëndë vetë e Skënderi, ishte e parancishme. Një aspekt tjetër e jetës Skënderit, unë e shikoj dhe në fshatin tonë, ku ne jemi organizuar që bëjmë pëthuaj se qdo vit një koncerte, bëjmë shumë aktivitete, Skënderi në gjithë punët që ka, përsëri gjënë kohën, për të ardhur dhe për të luajtur një rol shumë të rëndësishëm si speakeri, folësi i këtij koncerti që bëjmë neve. Me atë kostumin karakteristik që ai se ndan sa herë që neve organizojmë këto, me fjalë kostumin e kaninës, është një figurë shumë e dashur, shumë e spikatur dhe shumë tërheqëse. Të gjitha këto kanë bërë që Skënderi ta respektoj shoqëria, ta respektoj fshati, ta respektoj miqtë. Dhe unë vërtet gjej momentin që ta falderoj shoqatën për këtë zgjedhje shumë të mirë dhe për këtë vlerësim që i ka bërë njeriu të mrekullueshëm siç është Skënderi. Unë i uroj Skënderit jetë të gjatë, me familje, me të gjitha dhe shërbim akoma më shumë në shërbim të popullit. Mirë brëma të gjithëve, faleminderit shumë që jeni sot në këtë mbrëmje të nxehtë në Vlorë, për të respektuar një djalë të këtij qyteti, Skënder Bratin. Unë do të filloj nga nëna Nifeja, për cilën duaj dorë të rëkitje të ngërot, se është një nëna madhe. Është një nga do nënat modeste që të rriti djemë të mrekullueshëm. Për jam e bindur që për Skënderin është nëna më krenare në botë, sepse vërtet Skënderi është një ata djemë për cilin një nën duhet të jetë krenare. Unë e pyeta Skënderin në vesh, ta lexoj unë atë CV-n tënde. Në fakt, unë nuk dua ta lexoj CV-n e Skënderit, sepse po ta lexoj të gjithën, ka shumë njerëz nga ata që pretendojnë që janë të shkolluar, që kanë CV të pasur, që do t'i bëja të ndiheshin keq, dhe të ndiheshin kaq të vogël, pa të veqen para Skënderit, sepse Skënderi është vërtet një djalë i jashtëzakonshëm dhe një profesionist i madh. Por dua t'ju them ca kujtime jete që unë kam me Skënderin. Ne jemi njohur që në vitet e fakultetit kemi qenë shok dhome dhe shpesh herë ndanim edhe atë pjatën e ushqimit së bashku. Me një mik të rrallë, i cili në jetën e vet diti të përpiqej, diti të bënte veten, diti të ishte për ne që ishim ata djemtë e përkthelur të asaj kohe, të na rinte aty në dhomë dhe të ishte kujdestari i madh i gjithëve. Dhe jo vetëm për ne që jetonim dhe ndanim dhomën së bashku, por për të gjithë vlonjatët, kurdo që ata kishin nevojë dhe kishin nevojë për atë shpirtin e madh të mbështetjes që Skënderi ofronte me shumë dashuri të gjithëve. Aty Skënderi tregoi tek të gjithë vlonjatët, tek të gjithë studentët e Brezit dhe jo vetëm të Brezit të tij, por të gjithë ata që kanë njohur meritat dhe virtytet e një djali të një familje nga Kanina, që dinte të tregonte që ishte një djali i shkëlqyer me cilësi të rralla. Urit në fakultetin e mjekësisë dhe në 92-shin e mbaruam të gjithë fakultetin, nuk larguam që të ndej, dhe Skënderi me ngulmin e jashtëzakonshëm që kishte, me atë vullnetin e tij të pathyer, me karakterin që e spikaste nga të gjithë të shokët e tjerë të Brezit, çau rrugët e botës dhe profesionalisht bëi nga doktorët më të mirë, jo vetëm në Shqipëri sigurisht, po gjithandej ku ka punuar dhe ka dhënë kontributin e vet. Një shembull i shkëlqyer i profesionistit. Ju të gjithë, ashtu siç vlonjatët dhe gjithë shqiptarët, njohitë në kohën e pandemisë një
djalë që nuk e mbylli telefonin për askënd, që ishte gjithmonë te dera gjithkujt, kishte nevojë dhe kur rrezikoi shëndetin. Që ishte një profesionist i shkëlqyer, por mbi të gjitha, në këtë herë, në këtë sfidë të madhe që njerëzimi pati, Skënderi ju tregoi të gjithëve që përveç se një profesionist i Zotit është një personalitet i lartë shoqëror. Dhe për këtë un jam shumë vërtet i nderuar që kam nderin të bëhem pjesë e vlerësimit në një mbrëmje si kjo të Skënderit si personalitet i shquar i Laborisë. Dhe për këtë do të doja shumë të falenderoj gjithë personalitetet që janë këtu, s'dua të mërzitet asnjëri, sepse nëse flasim për personalitetet këtu në këtë sallë, ka vetëm një personalitet dhe personaliteti këtu është Ismail Kadareja. I nderuar Ismail, po të flasë me emër, sepse letërsia që ju keni shkruar, ka qenë ajo që na bëri të gjithë dhe të kuptojmë se çdo të thotë që dikush të ketë kurajon, të marri penën, të shkruaj të zezën mbi të bardhë, në një mënyrë që nuk e bëri asnjë shqiptar tjetër më parë. Dhe unë jam vërtet i ndjerë mirë dhe i emocionuar që në këtë vlerësim të Skënder Bratat ju jeni sot në Vlorë me shumë zonjë në Kadare. Skënder, si miki vjetër, si shok i dashur, unë duhet të them që sot Laboria të bëri personalitet në saj të shquar, po që të ambash peshën e emrit që të dha sot Laboria, sigurisht do të duhet shumë më shumë punë dhe shumë më shumë sakrifica. Suksese dhe bravo! Unë jam shumë i kënaqur me fjala e parë e djesë, i nderuar, mos më përsej fjala kënaqur, që mund të asistoj të jemi pranishëm në një gëzim të tillë të një provincë shqiptare, Kamina, edhe si jemi pjesë e të gazullimit tuaj, të kje ishë prej në mënyrë të drejtë për drejtë pa pobëllë kundër të spakë. Përndaj falenderoj edhe njerë, unë, bashkë me shojtje, që u gjendëm këtu, edhe patëm të mundësi të shiojnë të kënaqësi të madhe, kënaqësi të thellë njerëzore. Është një kënaqësi e veçantë sot që jemi mbledhur së bashku për të nderuar djalin e Kaninës të Vlorës, Laborisë Skënderin, për atë punën e mirë që ai ka bërë, sidomos në periudhën e pandemisë. Mjekët ndonjëherë duken njerëz të zakonshëm, por vlera e tyre rritet në momentet kur ne kemi nevojë. Dhe vërtet tregoi historia që para periudhës pandemisë kishte një periudhë që kishte kritika dhe njerëzit ankoheshin për mjekët, po në momentin që ndodhi pandemia, ata të gjithë u bëm si perëndia për të gjithë qytetarët, sepse i shikonim si idhuj. Ajo që dua të theksoj për Skënderin që mua më ka bërë vërtet përshtypje është se Skënderi nuk është vetëm një mjek shumë i mirë, por është dhe një organizator shumë i mirë. Pandemia dhe Covidi u vlerësua si një luftë e padukshme, si një armik i padukshëm, një luftë e padukshme, por si një armik i padukshëm. Pra ishim në një betejë gjithë bota me një armik të padukshëm. Dhe ajo që ra në sy tek Skënderi ishte se Skënderi përballoi atë goditjen e parë të armikut, që ne kur kemi studiuar atë artin ushtarak të luftës e kemi konsideruar si momentin më të vështirë, mos e humbi të ruan momentin e parë. Dhe Skënderi nuk e humbi të ruan, po dhe në komunikimin që pati me qytetarët transmetoi siguri, transmetoi besim dhe është një nga aktorët, do të thosha, autorët e përballimit të asaj situatë aq të vështirë me pak humbje, sepse dihet që mendoi se në vendin tonë do kishte probleme, por pati probleme më pak se sa në shtetet më të zhvilluara të Evropës. Midis ne u bëm dhe një shtet i vogël që na u dha mundësia për t'i kthyer edhe Italisë atë që në shumë raste ajo kishte bërë për të na ndihmuar ne për t'i kthyer edhe atij, një shtet i fuqishëm që u gjynëzua nga pandemia,
t'i qoni mëndim mjek nga Shqipëria. Skënder, unë isha në një promovim që bëm në Tiranë dhe i dham titullin Mik i Labëris Profesor Recep Pukës. Unë diem shumë mirë sot, Skënder, se Profesor Agua thot që ju jeni një nga perlat që Shoqata Labëria grumbullon në gjerdanin e vetë. Por, Profesor Recep Puka, kur ne vlerësuam si Mik i Labëris, tha një gjë tjetër. Ju labët, tha, keni një gjithë veçantë. Jeni të gjithë shumë të mirë, tha, dhe arini dhe tek mua në Puk të më vlerësoni. Dhe unë, tha, do i propozoja UNESCO-s, tha, që ta bënd të Labërin një vënd të ruajtur nga UNESCO, për gjithë verat e saj që ka, për njerëzit që ka. Ajo që do të tosha... Skënderin e kemi pasur në mes tonë gjatë gjithë jetës vetë, po ajo që i dallon njerëzit është qëndrimi, zgjuarësia, zotësia që ata tregojnë në momentet e vështira. Dhe ju Skënder këtë treguat. Lumë si Labëria që ju ka djalin e saj, lumë Vlora që ju ka djalin e vetë, po lumë edhe qeveria që ju ka në mezin e saj. Faleminderit Skënder për gjithçka që ke bërë. Faleminderit. Faleminderit për këtë mundësi që u krijua këtu për nderuar një personalitet në kuadrin e shumë vlerësimeve që bën Shoqata Adhetare Kulturore Labëria ndër i kombit. Dhe sot për mua do thoja që Zoti Ahmet, kryetari dhe nënkryetari përgjithshëm njëkohësisht i Labërisë, në atë vorbullën e madhe, sepse Labëria është një minierë e madhe që ka shumë gurë të çmuar dhe ke vështirë të zgjedhësh se këtë do evidentosh dhe këtë do nderosh. Dhe ka pasur skimën që të gjej një personalitet që rrezaton mirësi, mençuri, dashuri, si thua humanitet, dhe ka një performancë sa intelektuale, aq dhe profesionale të shprehur. Por për ne sot, Shoqata Labëria që kemi organizuar shumë evente, brenda dhe jashtë Shqipërisë, edhe në Preshev, me 100 gradë vajza, me emrin Vlora, dhe në Prishtinë, me gjithë ato që kanë emër nga Labëria, unë sot e quaj një moment të veçantë në jetën dhe veprimtarinë e Shoqatës Labëria, që sot ne kemi kryefjalën, kemi personalitetin e shquar të letra Shqipe, Ismail Kaderer, atë që e ka bërë jo nderin e Labërisë, po nderin e Shqipërisë në mbarë botën, të roj e të zoj dhe ta kemi me jetë dhe me shëndet. Është e veçantë kjo ceremoni, sigurisht e do shënoj, sigurisht edhe një fest të madhe dhe në tërë vlerësime që bërë, por unë do thoja që doktor Skënderi është gjetur ta mamë ashtu si që si ai gjuetari i mirë që del në gjahë për gjetur në një gjatë majmë, dhe Ahmeti ka ditur ta spikas bashkë me Shoqatën Kanina, të cilin e shpreu edhe kryetari i fshatit, që është njëri i gjendur, njëri i afër, sepse vlerat i merë kur je afër komunitetit tënë. Mund t'jetë shumë i ditur, mund t'jetë shumë i madhë, por në rrasë e ti nuk i vë këto në vlera, në shërbim të komunitetit tënë, të njerëzve tu, të njerëzve të fisit tënë dhe të afërmeve tu, dhe derit kombit atere, ku mbasin gjitha ato vlera individuale, të cilat mund t'i manifestosh qoftë edhe në mënyrën më të shprehur intelektuale. Pra da jeshtë knajsi, që sot nderojmë njëri tillë, dhe këtu në tituj kam mjaftë. Unë do thoja njëherë, një njeri që ka qenë i shquar i letrave Shqipe dhe nuk i sot, Mojnkon Zeqo kishë marrë titull edhe mjeshtri madhe kaluar si urdhit të Skënderbeut, po kur mori titullin personalitet i shquar i Labërisë, u thati në sallë që ju më keni bërë nderi më të madhë, sepse kur të nderon Labëria, sigurisht të nderon, si të thuash, ajo ajka sumumi i të kornit. Prandaj ne këto njerës cilët të nderojmë dhe i afrojmë, është ajo që tha zoti kryetari, që tha zoti Tritan, që ka dhe një detyrim, domethënë që tash i do të kontribuojë edhe më shumë për Labërin, sepse është një përfaqësues, një personalitet i shquar i Labërisë, i uroj jetë e shëndet dhe aktivitet në dobi të vendit për shëndetësimin e tërë shoqërisë shqiptare. Ju faleminderit. Më lejoni që të lexoj tash motivacionin. Shoqata Kulturore Adhetare Labëria nderi i kombit, diplom, personalitet i shquar i Labërisë, jetet doktor Skënder Brataj, për veprimtarit shquar
në kujdesin e shëndetit poplit, duke vënë në shërbim gjithë shkollimet dhe specializimet e tij brenda dhe jashtë vendit. Dalloi veprimtarinë e tij në organizimin e periudhës pandemisë së COVID-19. Shumë i angazhuar në botime shkencore, i lidhur ngushtë me veprimtarinë e shoqatës Kanina dhe shoqatës adetare kulturore Labria. Sekretari përgjithshëm Dorian Koçi, sekretari profesor Agonezha. Urime i dashur. Që të duam aktin edhe gjithë të vjetë atur. Faleminderit, mirëmbrëma ma të gjithëve. Fillon me një kërkoj fali për vonesën, po si që pat ishe i shoqëruar me dhe koha bënd vete nuk mundi në për diell. I than aq shumë gjëra që edhe ndofta si meritoj, po ndihem i shkuqur si mund të thosh dhe shof sallën që s'ka njeri që se njof, që nga uloni, afrimi, agroni, ulur atje, që nga i meri, që nga ylli, por filloj edhe Zamira, edhe Frozina, po, edhe Brieta, të gjithë, filloj që të mendoj që qërë është Labëria, e mendoj herën basere, po thash, para se shkoj, dalë tjetër dhe një sy tjetër, po s'mund të futesh në ato personalitetet Labërit, sepse ta fillosh nga Gjergja Raniti, apo nga Gjergji Stopli, nga Qerim Qabej, apo nga Ismet Qemali, apo të arrisht e Kadareja. Dhe s'ka më kënajsi të kesh Kadare në një event të tilë, nuk e di. Dhe të më asisi në një herë një jetë. Po, kam një kënajsi akoma më të veçantë. Unë kam mësus në Shetin. Unë kam profesor Kastrioti. Unë kam profesores Natashën. Unë kam edhe mësuse në profesoresën e anglishtes, në fund salë s'karti nga Tirana, Eva. Kam kënajsi të kem në nëntime, kam kënajsi të kem personalitetet, kam kënajsi të kem aq njerës, kam dhe Rajanin atje se s'po e shikoja. Është një gjë shumë e veçantë. Dua ta fillojmë me fjalët që nuk është vetëm profesioni, nuk është vetëm të fillosh me fjalë që ju dua të gjithëve, sepse të gjithë më doni. Kështu që është një shkëmbim i emocionit, i kënaqësisë se në këtë kohë, në këtë vap, në këtë moment, të vish Kastile, do të thotë që tjeni, do të thotë që e konsideron personin, do të thotë që e do personin, kështu që është me gjithmonë një falënderim nga zemra për të gjithë. Kam këtu personelin e Spitalit Vlorës, kam Mirenën, Yllin, kam doktor Shlorin, Hegla, gazetarët, edhe Kejda, që bashkë me Piron, shokët e fëminis edhe ju meri, në tjë poshtë edhe Yulli, edhe Besniku, i kam të gjithë ata persona që kushdo do që t'i ketë afër, kur ka një ceremonit të tilë, kur ka një rast të tilë, po Labëria është Shqipëri, është komë, që Shqistopulli e Mustafa Qulli shkuan të mbrojnë në kufit e Kosovës, në Maltëzi, që në shekullin e kaluar, ra dëshmor atje, Labëria ka të reguar gjithmonë interes te i trevave të tyre. Një gjithë që vlerësoj shumë, është fakti që shof gjithmonë personalitetet, të çdo lloj fushë, që nga politika, ekonomia, shkrimtarët, ekonomistët, vlera e njeriu duket kur e vlerëson shtëpia e vet, qyteti i vet, krajina e vet, sepse ata njerëz të njohin, ata e din kush je, ata e din sa ke dhënë për ta, ke qenë i pranishëm për ta, apo ke ndihmuar për ta. Sepse kështu sot, po të dashje të bësh një sondazh sigurisht që thuash pandemia, po doktori pandemisë na ka ndihmuar, po fizikisht, praktikisht, s'kan pirë të gjithë kafe me mua, s'kan qenë të gjithë të flasin me mua, s'kan qenë të gjithë ti jenë pjesë e këtyre gëzimeve. Kështu që unë e vlerësoj shumë shoqatën Labëria, një shoqat nga 91-shi. Është nga të paktat shoqata që vazhdon pa ndërprerje aktivitetin e vetë, me gjithë sakrificat, duke folur me Ahmetin, para se të organizoj, u emocionova sigurisht, më ftoi Pirua dhe më tha që do të flasë kryetari shoqatës Labëria. Pse, profesor Ahmeti, kur fillon, si që filloj atë letrën që i zjetë personajet, i dërthur, vargjet, e fillon me krahina, të gjitha me radhë, qatë të të që unë djeve me gjithë mund shumë i vlerësuar, shumë
i knaqur nga ajo që do të ndihë, por e thanë të gjithë dhe unë për përsëri se di që është një përgjegjësi shumë e madhe. Dikur, kur fillova këtë detyr, një kolegu im më thotë, orë djalosh, e di që ka ardhur në Shqipëri, po i thash e di. E di që ke marrë malin e të morit mbi shpatullan, sepse urgjenca pothuajse nuk është, e di thash. Jo, jo, tha, nuk e di, tha. Po pse më doktori, thash, profesor? Jo, tha, e ke marrë me gjithë borë. Pata rastin të atakoj tani, profesori im është bërë ministri i shëndetësisë Kosovës, doktori Rifat Latifi. Dhe midis bisedave dhe kongresit që zhvilluan aty, tha, unë, tha, dua të ndjek nxënësin që u bë mësues dhe u shkëmbyem me njëri tjetrin, tha se jo vetëm e mori me gjithë borë, po e shkriu dhe borën, sepse urgjenca është ajo faza e parë e mjekësisë. Pa urgjencë nuk ka mjekësi. Pa urgjencë ka seleksionim natyral. Ne trokasim dhe dera qytetarit kur na thrisni prëndim dhe tek ne trokisni kur vini vetë në spital. Në qoftë se ne nuk vinë në shtëpi, vinë vetëm ai që mbijeton, pra është mbijetes. Kështu që ky shërbim kishte këtë qëllim që çfarë varet nga mjekësia të vidhet ta japi aty. Aty ku ndodh brenda minutave të para sepse ai është ai niveli, ajo është mjekësia. Pra të shpëton jetën, të sjell problemet në normë dhe pastaj ti mund të vazhdosh jetën, të mos ketë invaliditet, të mos të ngjerin paralizuar nga aksidentet, nuk ishte një imobilizim diku. Ndërsa sot janë të gjitha të përshtatura, janë të gjitha trajnimet, janë të gjithë kolegët e mi, është Irena që sa i vjen telefonata, urdhëron doktor, në çdo orë, është Lori te urgjenca, e njëjta gjë. Doktor Ngjilli te reanimacioni, pastaj i rini shkretin se i pret të gjithë me radhë, kështu që kjo është urgjenca, kjo është ajo që ne, ajo që doja dhe donim të bënim. Janë dhe ata mjekët që venë me radhë të gjithë në shtëpi që trokasin me radhë në shtëpi. Doktor Agroni se, nuk janë rojë se e kam atë në gradë. Po dhe shoferat, dhe në dhënë se di më sparë që na vinë me radhë. Po kam edhe qeqon aty, jam qeqo, më thotë sajrë që shkoj atje, një gjithë në bërkanin, thotë, dëgjo këtu të jore, thotë, se të dëgjova atje, po ki kujdes këtu, ki kujdes atje, pra. Janë të gjitha ta njerës që duhet kesh në kraj, janë të gjitha ato situata që të bëjnë, të japin forcë që të marrësh përgjegjësi. Sepse në fund fundit përgjegjësia është ajo që i dallon njerëzit. Edhe këto fjalë edhe me Zanin aty mira përsëritur sa herë që më shikon, sa herë që takohemi apo pim në një kafe ose sa herë që vonojmë do të sketo se kaluar doktor për kafe. Kështu që janë shumë personazhe brenda kësaj salle që më kanë dhënë kënaqësinë që të jeni këtu dhe t'ju falenderoj me gjithë zemër. Faleminderit, faleminderit. La bëri të dua shumë, ja ku janë o burat e gjanis, të penës e dhe të mëndjes, që i dollën morzo të vatanit. La bëri të dua shumë, ja ku janë o burat e gjanis, të penës e për shoqatë mor la bëria, ju që promovloni vlera, roshi sa o të rojë kanina. Skënderi, ti që nderove atë në shëndeti urojë nga zemra, për të madhi mor ka darena.